të dashërit fëmijët e mi. Kur të kthehen në shtëpi, me librat tuaj do ta gjeni këtë letër. Këtë javë ne nderojmë Adem Jasharin, familjen e tij dhe epopejnë e ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Jam njohur me të në ditë shumë të vështira për vendin tonë, kur Kosova ishte mbushur me ushtare polisë të huaj dhe fëmijët si ju ishin shumë të friksuar. Kur shpresa në popullin tonë ishte zbehur dhe ishin të pak të ata që besonin të kështjerime dhe pavarësia. Mirë po Ademi ishte i bindur, që dhe pse ishin popull i vogël, nuk do të kishte pushtet që do të nëndalte forcen e madhe shpirtrore për liri. Aje donë të shumë familjen e ti dhe fëmijet, por në rrethanat e asaj kohe, a i vuri lirin mbi gjithçka. Heronjet e ushtrisë shtrimtare të Kosovës si Ademi luftuan dhe dhanë jetën për Kosovën, që me kurrë të mos ketë frikë në zemrat e juaja, por vetëm buzëqeshje e lumturi. Besoj që dhe brezi juaj e të tjerë breza me radhë do t'i kujtoni ata që falen të ardhmen e tyre për të siguruar të ardhmen e Kosovës. Çdo brez që vjen duhet ta kuptoj se çfarë sakrifica është bërë për shtetin e Kosovës dhe ju duhet ta mbroni atë me çdo kusht. Ju don shumë, lavi juaj.